Përshëndetje, të dashur shurëmisë të Radio Shkupit nga unë Musa Ibrahimi. Jemi në kuadër të emisionit Drejt të Vërtetës, emision ki cili si qdo herë tenton që të nëndihmon, që të zgjidhin problemet tona, ato të përdiqme që i kemi ato shpirtërore, por edhe ato fizike. Musafir, për sonte në këtë emision Drejt të Vërtetës e kemi teologun Bekir Halimi, kurse tema për sonte pyetje dhe përgjigje. Dëgjues të nderuar, ju mund të na parashtroni pyetje dhe të na dërgoni mesazhin numrin 145925 ose të na lajmëroni numrin 02551780. Sipari hoç të nderuar, unë të falenderoj që u përgjigje ftesës tonë të jesh musafir në studio të Radio Shkupit që të kenë mundësi dëgjuesit tonë përmes frekuencave tona të ndëgjojnë disa këshilla nga Kurani i Sunit. Na fillimisht e falenderojmë Allahun e lartëmadhërisht, i cili vazhdimisht na jep të mira dhe na beqaton me to. Dhe dërgojmë salavatën mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që më pastaj të falëndrojmë edhe Radio Shkupin në stafin udhëheqës, ju si udhëheqës të këtij emisionit, stafin teknik dhe gjithë ata që angazhohen që këtë servis publik, dhe më thonë, të bëjnë në shërbim të popullit, në shërbim të shqiptarëve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Dhe pa dyshim kjo është një dritare e mirë, dritare e madhe e cila në përmes të cilës mund të komunikojnë, domethënë populli jon me këtë emision dhe lutim Allahun që të na jap detyrit të dobishme dhe vepra të mira, të na jap sinqeritet dhe fjalë dhe vepra dhe të jemi të dobishëm domethënë me këtë emision që të shtojmë detyrit fetare tek njerëzit, të inkurajojmë për të bërë të mirat, të friksojmë nga të këqija dhe të ligat dhe kështu që së bashku të gjithë na të edukohemi për të bërë më të mirë, më të zellshëm, më të dobishëm, më të sjellshëm, më të ndershëm, më të moralshëm. Sepse sikur se çdo shoqëri dhe shoqëria jonë do thot her pas here ballafaqohet me kriza, me situata domethënë të vështira, të cilat mund ta dëmtojnë domethënë palcën, mund të dëmtojnë tërësinë, mund të dëmtojnë bazamentet, mund të dëmtojnë edhe elementet domethënë sipërfaqësore, por duhet vazhdimisht të jemi të vigjilent dhe të kujdeshëm që mos lejojmë dëmit depërton thellësinë e bazamenteve tona, që të jemi të shëndosh si popull, do thot edhe shpirtërisht, po edhe fizikisht, edhe mentalisht, edhe intelektualisht, edhe politikisht, ekonomikisht, e kështu me radhë. Dhe ky emision, me ndihmën e Allahut dhe Gjelal, është një tool që vendohet, do thot, në këtë godinën tonë, në këtë vend, lusim Allahun të jetë e bereqeshme dhe të jetë e dobishme. Jo, rastësisht jemi fokusuar në temën në pyetje për gjigje, së në mos me ju hodë që kjo është kërkesa dhe dëgjuesve të andë Radio Shkupit. Për sante, kemi disa pyetje rreth Beramit, por edhe 10 ditëve të Dhulhijxhës. Si pyetje pa, për sante në karitur është një mos koordinim, apo një mos marvesh, apo jo një qartësi rreth së në mos kurban Beramit, jo koordinimi mirë mes nga dishull të Arabika apo Saudis atje ku edhe kryet obligimi haxhit edhe Turqisë apo Ballkanit këtu një ditë para apo mbas. Po kjo është temë që në kohën e fundit, sidomos të ditë dytë e fundit, është vazhdimisht e pranishme në internet. Debatet mëdha bëhen mes serinis, pyetje të shumta, konfuzion, huti dhe nevojë për qartësim domethënë të situatës. Kemi sharuar shumë herë se në esencë kalendari lunar, kalendari hënor, shkon domethënë dhe llogaritet me daljen e hënës. Muajt hënor mund të jenë 29 apo 30, nuk ka mundësi me që 28 e as 31. Edhe këtë ka dëshmuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku ka thonë muajt tek na janë 29 apo janë 30. Dhe muslimanët i ka obligu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos për Ramazanin, ka thonë fillojnë agjërimin kur ta shihni hënën e re dhe përfundojnë agjërimin kur ta shihni hënën tjetër të re të muajit Shawal. Dhe kjo vlen për çdo muaj. Dhe muaji Dhulhijja fillon me parën e hënës. Ditën e hënë, do thotë kanë dalë, domethënë se ka qenë dita 29 e muajit Dhulqade, shohin do thotë hënën, nuk është pa hënë ditën e hënë ditën. Do thot dhe mbrëmje gjithashtu nuk është pa, nëse pas orës 12:30 një ka filluar të del një fije e holl, edhe ato në ato do thot vepfaqe që bëjnë vështrimin domethënë e qarkullimit të hënës dhe me automatizëm nëse zdel hëna në ditën e 29 të muajit Dhulqade, atë ajo natë e ardhshme dhe dita e ardhshme është plotësim
i muaj Dilkade dhe ai muaj do rritet 30 ditë. Kështu që dita e martë ishte dita 30 e mërkura dita e parë. Dhe me automatizëm kur tash dita e parë e mërkura e muaj Dilhijhe del dita e xhumë, dita e Bajramit, dita e njëjtë dita e Arifes. Por sot Bashkia Islame, domethënë Republikën e Maqedonisë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, doli me qëndrimin e tyre domethënë përfundimtar, i cili domethënë në bashkëpunim me Republikën e Turqisë dhe Bashkisë Islame të Turqisë, ata konstatojnë se ejnëtja është Bajram, dhe më thonë, të troje, Turqi, Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, edhe Bosnje. Dhe se ata thënë, dhe më thonë, na kemi për logaritë mirë dhe logaritët tonë e janë të sakta. Edhe pse, dhe dhe të astronomët dhe meteorologët thënë që është e pamundshme të martën të shihet hana, të hanën, falë, të shihet hana. Dhe që nëse ka qenë e pamundshme shihet hana, hana të hanën, atëherë e marta është 30 dhe mërkurat dhe lepara. Si të qoftë, në lidhe me këtë qështje më pëlqeu një shkrim që kishte bërë edhe të kryetari i Bashkisë Islame të Bosnjës dhe Hercegovinës, rejs ulemaja Ceriqi, Mustafa Ceriqi, doktor Mustafa Ceriqi, myftijës Arabisë Saudite dhe myftiju të Turqisë. Një letër shumë e sinqert, e qartë, emocionale, po thjesht kërkante për dy krerave që janë përgjesit kryesor të fetfas, let unifikojnë qëndrimin e tyre në lidhje me bajramet, let krijojnë ura komunikimi dhe kishte një kërkesë konkrete, let bëjnë një observatorium të përcjellës së hanës në Mekë, ku do të ketë shkencëtarë nga shumë vise muslimane, edhe ata let ta thonë fjalën e fundit të parjes, domethënë të hanës, dhe mos lejojnë që të ketë si divergjenca, sepse është e vërtet, bajrami është ditë gëzimi, dhe këto divergjenca, këto dallime në qëndrime dhe në mendime, sot do thot interneti, sateliti, media e bëjnë vetë, nuk mund thuash që vallai ne kemi vendosur kështu edhe ju do të ndëgjoni patjetër kështu ne. Në kalumën ka qenë mundshme se mjetet e komunikimit kanë qenë kufizuar dhe ti s'ke pas mundësi domodin me ditë tjetër si janë, ama sot në sekund përcjellën informatat dhe lajmet. Dhe kështu që s'mundesh ti thosh na kështu e kemi e tjerë çka do të bëjnë. Duhet muslimanë të punojnë të edhe domethënë Bashkitë Islame tona të kërkojnë për Republikën e Turqisë që kanë këtë marrëveshje që të unifikojnë konkretisht tani domethënë se edhe Arabia Saudite, edhe Egjipti, edhe të gjitha shtetet e tjera domethënë e kanë të xhumon faktikisht Bajram dhe kjo dita e gëzimit që të gëzim i vërtet mos ketë hapësirë për muhabet edhe unë jam i bindur sikurse zakonisht në për Bajrame domethënë tema kryesore gjatë vizitave të Bajramit ka qenë kur është Bajram, a është e entje sot kur e kemi në aktur Maqedonia, apo është e gjumon kur e kanë nesër haqilet, faktisht, që janë në më thonë. Normalisht, musliman du të respektojnë deklaratat oficiale, dhe më thonë, të përgjesve, ata që kanë këtë përgjesi dhe ata japin logari për këtë gjë, por një kosisht duke kërkuar që të këtë, do thotë, përmisime dhe të këtë korrigjime që tjetë, do thotë, të largohen hutit dhe mos marrveshen nga xhamati dhe xhamia tona, sepse muhabeti veç ka filluar të bëhet dhe do të bëhet derisa të përfundon Bajrami. Dhe kështu që do të prishet ajo harmonia, domethënë edhe gëzimi i Bajramit, domethënë me këto debate dhe këto muhabete që mund të kenë edhe pasojë në adhurime, puna e ditës Arafatit kur të agjërohet për kurbanin, domethënë janë elemente që ndërlidhen dhe për këtë shkak është më rëndësishme që Republika e Turqisë këtë parasysh këtë gjë, domethënë mos jetë një anshme domethënë këtë vendim dhe të dëmtojnë edhe Bashkitë Islame faktikisht janë në Ballkan konkretisht, e normalisht mos dëmtojnë edhe xhamatin edhe më konkretisht i cili don ta ketë Bajramin ditë gëzimi, jo ditë domethënë mos marrveshje për çfarë, sidomos në një ambient kur kultura fetare është në nivel të ulët, edhe debati akademik në lidhje me këtë çështje shpeshherë kalon në zënka, domethënë në idhime personale të cila mund të ketë domethënë pasojë jo të mira domethënë për ambientin festiv që duhet ta ketë musliman në ditën e Bajramit. Zotë ju shpëlbërt, shpresoj që keni qenë pak të qartë për dëgjuesit, më po do ta mbajnë në banën ato që janë për gjithë, sigurisht secili që ka marrë përgjegjësi do thotë ai ka përgjegjësitë vetë dhe ai jep llogari dhe ai mball llogari domethënë për këto gjëra. I në mbetet vetëm për cilin institucionet ashtu se thonë dhe mbështetimi krejtën pas tyre. Si përgjë e dytë, transmitohet se profeti Muhammed a.s. ka thonë, nuk ka ditë ku veprat e mire janë më të dashur të egzoti, të sa këto 10 ditë, më thonë qëllim për të 10 ditë e Dhulhijhes. Shokët e ti të quditur e pyetën, edhe pse pjesëmarrja në xhihad o i dërguar,
edhe se pjesëmarrën gjatë u i dërguar Allahut, profeti alayhis salam u aktheu për vetë një burr i cili ka dalë me veten dhe pasurinë e tij dhe nuk kthehet me asnjërin, cila është urtësia e shëntërimit të këtyre ditëve. Përse profeti Muhammed alayhis salam thotë që vepra e mirë gjatë këtyre ditëve është më dashur tek Zoti sesa vepra e mirë në ditët e tjera. Të hadithi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i qartë që tregon do thotë vlerën e madhe që kanë këto 10 ditë e para të muajit Dhilhijje në kalendarin islamik. Dhe kjo është vërtetuar me argumente të shumta. Mes tyre për shembull kemi ajetin kuranor ku Allahu subhanahu wa taala wal fajri wa layalil ashr pasha agimin e mëngjesit dhe 10 netët. Në gjithë dietat e tefsirit kanë thënë se 10 netët janë për qëllim 10 ditët e Dhilhijjes. Dhe kur e kërkojmë urtësinë, domethënë prapa këtij vlerësimi të madh që i ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo më parë edhe Kur'ani fisnik, këtim 10 ditëve do shohim se këto janë 10 ditë e muajit Dhulhijje që në këtë muaj fillon edhe haxhi. Dhe është haxhi për një adhurim për adhurimeve të mëdha për 5 shtyllave të Islamit. Imam Ibn Hajeri rahimullahu taala, i cili duke komentuar këtë hadith konkretisht që bën rivet Imam Buhariu në sahihun e tij, thot sipas analizës time që kam analizuar thellë dhe kam menduar se çka mund të jetë arsyeja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shumë të vlerëson këto 10 ditë e Dhilhijjes, thot pas një studimi që kam bërë kam kuptuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka vlerësuar këto 10 ditë mbi gjithë ditë të tjera të vitit, për shkak se në asnjë ditë nuk grumbullohen 5 shtyllat e Islamit sikurse këto 10 ditë. Andaj këto 10 ditë është namazi, është agjërimi, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka agjëruar këto ditë. Është haxhi. Do thotë normalisht është edhe harxhimi pasurisë për haxh, sepse nuk mund njeriu domethënë të shkon. Është gjithashtu edhe shahadeti, pra do të mblidhen shumë adhurime të cilat nuk mblidhen në ditët të tjera. Dhe për këtë shkak dietarët kanë thonë se ditët më të mira të vitit janë ditët e Dhilhijjes, kurse netët më të mira të vitit janë 10 netët e fundit të Ramazanit. Edhe kështu do thotë kanë tregu besimtarit do të momentet, sezonat e shpërblimeve të mëdha që muslimoni me enqur t'i shfrytëzon maksimalisht ato. Dhe në këtë rast, dhe hadithi është shumë i qartë, nuk ka ditë më të mirë të Zoti gjatë vitit se sa 10 ditë e Dhilhijjes. Edhe veprat që bëhen në këto 10 ditë janë veprat më të mira që mund t'i bën njeriu. Sa që sahabët e pyesin e as xhihadi që është kulmi i fesë, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e as xhihadi përveç njeriu i cili doon del me pasurinë e vet dhe shpirtin e vet dhe nuk kthehet më asgjë. Që flijohet tërësisht, ai mund të jetë më i mirë. Përndryshe, domthon kush i shfryzon këto ditë me adhurime të caktuara që të njohura, atë padyshim domthon e ka shfryzuar maksimalisht dhe i ka dhënë domthon vetvetes një shpërblim ose një bagazh të madh të sevapeve, të cilën ai që nuk e shfryzon domthon me këto adhurime nuk do mund ta ketë. E ka një bonus të madh me veti të sevapeve prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe thotë në një ligjeratë kam dëgjuar se nuk ka ndonjë hadith që fletë për vlerën e agjerimit të 10 ditëve të Dhulhijjes, e asë që pejgamberi alayhis salam ka porositur në këtë. Ndërsonë kam lexuar një hadith në një pletuç që rreth vlerës së 10 ditëve të Dhulhijjes. Në këtë hadith Hafsa gruaja e Resulullahut, shpëtimi dhe paqja qofshin mbi të, thotë i dërguari i Allahut, katër gjëra nuk i lën tekur: agjerimin e Ashuras, ditës së 10 të muajit Muharrem, agjërimin e 10 ditëve të Dhulhijjes, agjërimin e 3 ditëve të çdo muaji dhe faljen e 2 rekateve përpara sabahut. Transmeton Ahmedi Abu Davudin e Saviu, e ka cekur edhe kush transmeton këtë hadith. Desha të kuptoj sa është i saktë ky hadith apo jo. Po, do thotë kjo dilemë që ka paraqit dëgjuesi, ka dëgjuar një ligjëratë që mohon dhe një hadith të cilin e ka lexuar dhe hadithin që e ka lexuar transmeton Ahmedi dhe të tjerët, hadithi është i saktë. Ulemat e hadithit kanë thënë që kjo hadith është i saktë dhe shumica e dietarëve musliman, shumica dërmuese e dietarëve musliman konfirmojnë agjërimin e 10 ditëve të Dhilhijjes, faktikisht 9 ditëve, se dita 10 është dita e Bajramit për ata që nuk janë haç. Sepse këtu ka një çështje që duhet ta shërojmë. Kjo agjërimi i 10 ditëve të Dhilhijjes vlen për ata që janë në vendet e tyre dhe nuk kanë arritur të shkojnë në haç. Kurse ata që janë haç, domethënë mbetet faktikisht ibadeti i haxhit.
Nëse ja bashkangjis në agjerimin, mirë, po agjerimi, adhërimi haqit është maj masë agjerimi. Nëse agjerimi e lovë, atë edhe në agjerimin e bën haqit. Dhe hadithi është i sakë dhe nuk ka dilenë vërtësin e këtë hadith dhe kështë që është mirë, musliman të kalen këtë dhe ditë, nën ditë faktisht në agjerim, për të fituar shpërblimin se shpëllimi i zhëritit agjerimit, që ka arë në hadith për nga mejrit sallallahu aleyhi wasallam, dhe thot e largon një rion 70 vite nga zjarëmi i gjenimit dhe normalisht është një vepër të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht e ka bërë edhe në do thot edhe jashtë edhe el-hijjes edhe tonën edhe tentën të ditë e bardha 14, 14, 15 do më agjërimi ka qenë pjesë përbërëse e kulturës se ibadetit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht mes ditve që ka agjëru ka qenë edhe 10 edhe el-hijjes dhe që ka gjeru ka qenë edhe dite Arafatit për ata që sen haq që thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam kush agjeron Arafatit në më thonë ilahën gjunat e vitit kaluar agjerimi ditës Ashura që gjithashtu dhe mund është një adhurim i madh dhe kështu që thot agjerimi dhe ditëve është pjesë për bërës e kulturës se ibadeteve të muslimanit dhe argumentet janë të qarta dhe mendimi ulemave gjithashtu është duke i përkra këtë hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pyetja radhës për shkrimi i një haxhiu pasi ju dëgjuesi pyet personalisht për haxhin, thotë haxhi parë i juaj për shkrimi haxhit, ndjenja e haxhit. Ajo është temë e gjatë, domethënë për shkrimet e haxhit janë të këtill, janë të atilla sa që njeriu domethënë e ka vështirë, sidomos ai që nuk është elekuent, e ka vështirë të përshkuan. Dhe normalisht, në zakonisht në bisedat e lira, kur flasim me ata që shkojnë haxhi, themi që askush, sado që është i aftë me të përshku haxhin, nuk mund të përshkuan si ka mundësi ti me përjetu. Në këtë drejtim është një libër i mirë, dhe më thonë që e përshkuan haxhin, po edhe udhëtimin tjetër, dhe më thonë në advent, udhëtimi rruga për në Mekë, Leopold Vejsit ose Muhammed Esedit, ish qifut i cili është bo musliman, dhe më thonë, dhe e përshkuan udhëtimin e ti në haxh dhe në Mekë, një mënyrë shumë të mirë, rruga për në Mekë, një liber roman, me thonë, për roman me porosi dhe mesajet saktuara, kush e lexon mbetet i fascinon, dhe më thonë, prej mënyrës e si a e përshkuan këtë udhëtim të vetin. Normalisht se kemi këtu në një element që i pengon njerëzit nga haxhi, ajo është llogaritë e shumta matematikore, materiale për tmirat e botës dhe shpesh njerëzit prolongojnë haxhin duke thonë se kam obligime të tjera. Dhe haron me mendu se Allahu e din amrin e haxhin e arshëm po nuk e amrin. Kështu që na e shpëzojmë rastin që tani më vesh haxhilet kanë shku, shumica kanë me të pak pa shku dhe ata kanë me shku, edhe ditët kanë me të pak domethënë deri në fillimin e haxhit. Shpenzimet që bën gjatë vitit të haxhit, domethënë këtë vit nëse shkon, Allah i kompenzon dhe shumë fishon. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thotë, vazhdoni bën haxhin dhe umren, vazhdimisht një pas një sepse kjo vepër ti fshin gjunahet dhe të largon varfnin. Do të bile kjo është një domthonë nëse je biznesmen ose ekonomist dhe don një burim të ardhurave e ki haxhin. Bën haxhin, Allahu ta kompenzon me të mirat e dunjës të ahiret. Dhe është e vërtetë e pakontestueshme me dëshmi të shumë njerëzve që domthonë i kanë lënë situatën pick ekonomikisht në familje dhe në situatën e tij familjare dhe ka shkuar në haxh, Allahu dhu xhelal ja ka kompenzuar pasurim shumë fesh, domethënë pas sa ku është kthyer haxh apo duke qenë ai në haxh. Për më tregu se nuk duhet më qenë domethënë llogaritë ekonomike ajo pengesë për më shkon haxh, por njeri e planifikon ec dhe Allahu ja shton pasurinë dhe është më rëndësi që domethënë njeriu të din bilëm prej porosive të dietarëve ka qenë që është mirë të bëhet një akademi e haxhit, kuptimin që domon njeriu kur niset në haxh ti tregohet, ti sqarohet fillimisht domethënë rituali i haxhit, pjesët e përbërës e të haqit, pasaj mesajet, porosit, synimet dhe bagajin që duhet me marrë njëriu nga haqit. Dhe këtë është element se për nime haqit është ndryshim, fillon një jetë të re. Nuk e ma i vjetri, e ke mbyllë fletorën vjetër, ke hapë një fletore të re të shënimeve, të veprave, të mendimeve. Ska dyshim se njëriu i cili shkon në haqit,
do të edhe i thjeshti, edhe intelektuali, edhe filozofi, edhe gjeniu, të gjithë kanë një përlirtim të cilin dhe më thonë është krejtësisht i papërshkueshëm, pa marrë parasysh çfarë aftësie kanë dhe çfarë elekvence kanë. Ajo që është më rëndësi është se njeriu nga haxhi kthehet i pastër prej mëkateve, si a di që ka lindë nana, tu ka dhënë një shansë e re, një mundësi e re, tani filloje jetën ose vazhdoje jetën të re me vepra të mira, me solidaritet, me kujdes, me ndihmë, me adhurim të Allahut, largim nga besytnit e kota, nga gjërat që të aprishin besimin, kuptoje qëllimin e krijimit tan, rolin tan këtë shoqëri, kontribuo sa është sa të mundesh për të mirën, këshillo, eduko, lyë rolin e lajmëtarit të mirave dhe atij që tërheq vërejtën nga të fshiat, bëhu një njëri konstruktiv dhe pozitiv shoqërinë që të gjindesh dhe jeton, dhe pa dyshim këto forma me lejen dhe ndihmën Allahut besimtari e ka kuptuar mesazhin në haxhit dhe ka ardhur, më thon këtë si shtjetë për haxhit se sa ka qenë. Asalamu alaikum, moçin dëruar, kisha pas dëshirë një pyetje lidhje me haxhin, nëse baba prindi jam nuk ka pas mundësi për shkaqe të ndryshme me shkon haxh, e kam për obligim me çu un ata pashku un spari edhe pse un punoj apo un i fitoj ato para. Ato çoj thot babën tim në haxh, pastaj nëse kam para të çoj në haxh të shkoj në haxh, po inshallah. Pa dyshim, po ta çon veten apo babën. Po, pa dyshim, domethënë nëse baba është gjallë dhe nuk ka pas mundësi ekonomike me shku vet, dhe ti sot Allahu ta ka sjell mundësinë domethënë me shku me pas pasuri, e mira është që ta çosh babën haxh. Obligimi jot ndaj ti është që ta çosh atë në haxh, se ti edhe pasuria jote jeni të babës. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këtë vit me mujt me shku bashkë, është mirë më mirë, shkon edhe ti, edhe baba, edhe nona, edhe gruaja, edhe fëmijët, kjo është mirë më mirë. Po s'mundesh, atëherë çon babën edhe nonën. Nëse janë gjallë dy, domethënë, nëse është gjallë njëri e çon atë edhe bedel për tjetrin, si të kesh mundësi. S'ke mundësi e çon një babën, pastaj nonën ose nonën, pastaj babën, pastaj shkon për veti. Kryesor është që ti e ke obligim. E ke obligim me e kry këtë detyrë karshi prindrëve tu, pastaj, domethënë, inshallah Allah t'jep ymër edhe ty, edhe shkon edhe kryen për veti. Në këtë formë, domethënë ti i kryen obligimet tuaja ndaj prindrëve tu, sepse ti e ke hak, domethënë, nëse baba s'ka pas mundësi, sot Allah t'i ka dhënë begati, atëherë pasuri, ti e ke borxh që me e çu babën tënd, domethënë, në haxh edhe me u gëzuaj me këtë ibadet që pastaj inshallah taala të gëzohesh edhe ti. Atje është i bindur se nëse ti e bën këtë vepër, Allahu ka me ta shumëfishu pasurinë dhe ka me dhënë ti mundësi që edhe ti me gëzu, domethënë, atë ibadet sikurse e ke gëzuar me të babën tënd ose prindërit të tu. Pas kryerjes së haxhit, falem të gjitha gjunahet. Dhe një koment rreth shkuarjes në këmbë për në haxh. Po ne përmendëm pak më herët se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el hajju el mabrur leysa lahu jazan illa al-janna, se haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç se xhenetit. Në kuptimin që njeriu që e kryen haxhin ashtu si duhet, pa i bërë gabimet, pa bë gjunaha, duke kryer haxhin sipas rregullave të shëndoshat dhe të sakta, do të është banor i xhenetit. Dhe hadithi tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot men haxha wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja min hajjihi ka yawmin waladtu ummuhu, ai që kryen haxhin dhe nuk fol fjalën dytë, nuk bën gjunahe, kthehet nga haxhi i pastër për gjunave si a di që ka lind nana. Dhe kjo është një dhuratë e madhe që ta jep Allahu subhanahu wa taala. Dhe për këtë shkak, kur e mendon njeriu për shembull 2000 euro apo 3000 euro apo 5000 euro apo 10000 euro që e harxhon, dhe këtë dhuratë madhe që e fiton, nuk krahasohet. Andaj ka nere shohim në botë ma beti është bërë shtrejnë, ka është rritë shmimi, është e vërtet dhe më thonë, sepse në arët ka qenë shumë malita në kushtet, kufizimet e kështu më ratë, vështjesit, niveli dhe më thonë i ngritur i kushteve që i ofronë besimtarve, por si do qoftë, për sëri, ajo shumë këtë krahasohet me shpërblim që ti e fiton, është shumë pak. Dhe njeriu nuk duhet me mendu këtë gjatë, më thonë, kur është nisët këtë rrugë të adhurimit, të ibadetit, të haxhit, që është ibadet i madh, është një shtyllë për shtyllave të mëdha të islamit, dhe e kryen me dituri, e kryen ashtu si duhet, duke ndjekë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me sinqeritet, i për ulun, me dua, i për lotun, duke kërkuar falje për të kaluarën, i penduar për të kaluarën, duke lutur Allahun që t'i plotëson dëshirat e tij, t'i bën kabull ibadetin e tij, kthehet tamam, do më thonë, i larë për gjunave, i pasrë për tyre, si a di që i ka linë nana, dhe normalisht e hapë një fletore të re, e cila
në më thonë, pa dyshim se ka me kriju një ndryshim të mataj. Kjo se përket pjesës së parë. Pjesë e dytë, e kemi një shembull interesant, dhe ja vlen për të bërë një krasim, në këtë rast, për shembull, e kemi Haxhi Senadin, i cili është nis para një muja, ose më shumë prej Bosnjës, në kam me shku në haqë, dhe elhamdullak ka hinjë tash Saudi, do më nështë me dhe që sot dështë edhe kam rinë Meke. Ka uthu do më nështë 6.000 km pra fërsisht në kam. Edhe kur e menon njëri ju këtë situatë, do më këtë flak, sakrifizit dhe këtë flijem, për një synim të madhë, për të bo këtë haqë, adhen. Atër haqë me aeroplane, me autobuse, në format tjera, do më thonë, o shumë majlese sa jati që ka uthu ai, në mund kom. Edhe është një mesazh shumë i madh për shumë njerëz që do thot është vërtetim një fjalës që kanë thonë shumë hoxhallar, domethënë haxhin e bën ai që don, jo ai që ka parë. Se ka shumë njerëz që kanë parë dhe nuk shkojnë haç. Andaj haxhin e bën ai që don, kish ka pas dorë para, ma ka pas dëshirë, dhe dëshira e tij e ka çuar në haç edhe në kom. Do thot edhe pse ndoshta ka pas peripeci dhe vështirësi të ndryshme në rrugtimin e tij, edhe se ato vende janë bota është vështira, vende lufte, vende trazirash, vende fitnesh, vende mosmarrveshësh. Mirë, po ai përsëri në jetën e tij pasa dëshirat e madhe e flakt e ka arritë domthonë të kryejë në haç. Edhe bëjmë një krahasim për shembull, sa është interesimi i muslimanëve për ta përcjell udhimin e tij, për ta përcjell domthonë sakrificën e tij, dhe ajo që ndodhi para disa ditëve domthonë me Feliksin, i cili u hodh domthonë për një lartësie të madhe me kapsule, pastaj domthonë me parashut, edhe u bë atrakcion i ditës sa që domthonë ndoshta me milionë njerëz e kanë përcjell nëpërmes ekranëve televizive apo internetit apo YouTube-it. Sidoqoftë, domthonë kanë herë njerëzit argëtohen me gjëra të kota dhe pa ndonjë domthonë vlerë të madhe, kurse i neglizhojnë ose i lën pas domthonë disa veprime sublime të mëdha, sikur është veprimi i Haxhi Senadit. Allahu elhamdullahu ja ka lecu, inshallah Allahu ja leton vazhdimisht udhimin tjetër edhe ja bën kabull adhurimin, e bëhet një shembull i mirë domthonë për besimtarë tjerë, të cilët domthonë kush do të më shkojë mrin, edhe pse s'ka shumë parë. Unë shkova bedel për babajnë tim vitin e kaluar, por kër u ktheva, disa më thonë se kjo është e kotë, sepse njeriu t'i takon vetëm ajo që e ka bërë vetë. A është e vërtet se bedelin në haqë nuk ka vlerë? Ja, nuk është e vërtet, kjo konstatim është i gabuar, argumentet fetare e demante. Në regulli, u anë lejse lil insani illa ma sa'a, se njeriu nuk i takon asë gjithë të përveç asaj që a i vetë e ka bërë, kjo ajet kërë anë është i sakt. Për të punë haqët, se haqi është ibadet fizik dhe material. Në shumë raste, pengesë për të kryer haxhin ka mundësi me qenë, do thot, kushtet materiale, ose kushtet e udhëtimit, për shembull momente të caktuara ka mundësi me qenë rruga e mbyllur, dhe ti s'mundesh me shkue me bë haxhin. Dhe njeriu në këtë rast ka mundësi me pas arsye subjektive, ose objektive, pse s'ka arrit me shku në haxh, ka qenë i sëmur për shembull. Se haxhi ka kushte me qenë i shëndosh, me pas pasuri, me që rruga e qelë, dhe më këtë janë kushtet do më dhonë që dhe bot obligim haqi. Edhe në këtë rast, kë njëri dështë ka pas pasuri, pas ka pas shëndet. Dështë ka pas shëndet, pas ka pas pasuri. Dështë ka pas edhe shëndet, edhe pasuri, për rruga ka qenë e mbyllur. Dhe kështu që i mbetet obligim fëmijëve të tyre, do më dhonë, të bëjnë haqin për prindin e tyre. Dhe kjo ka ndodhë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është nis, do më dhonë, një sahabi të bën haq, do më dhonë, për shubrumen, dhe ka bo njetin publik, o Allah, bën më kabul haqin për shqibrimin, e pyt për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a ke bo haqin për vete, thët jo, thët bën e haqin për vete, pasaj për shqibrimin, që është argument konkret, se lejohet njeriu të bën haq për diken tjetër, këtë klasë konkretisht për prindin, nëse a i s'ka pas mundësim ka qeni gjallë, të shkan dhe haqi bedel, dhe më përprindin është kabul inshallah utara, dhe kjo fetarisht është e arsvetushëm, dhe të gjithë ulemat e mëdhejbeve e përmendin si një formë, dhe më thonë, të mira që mund të banë fëmiju për babën e vetë ose prindin e vetë. Unë kam vendosur këtë vit të bëj haxhin, por në bazë të datave që i kam konsultuar për kitazi me këtu thtim, mendoj se para se të nisemi do të kem kohën e menstruacioneve dhe të vafi fundit mund të më bëjës pa bërë. Si të veprojnë nëse më vinë menstruacionet parë se të bëjë tavafin e fundit? Zakonisht, qëndrimi ulemave është që tavafi lam të mirës është, do më thonë, prej obligimeve të haqit, dhe se muslimani ose muslimane nuk duhet të largohet nga qabeja pa e bëjë tavafin lam të mirës. Por nëse është me karavan për cjellës edhe ata e presin, për shembull, një ditë apo dy, dhe sa të pastrohet, pra bëjë tavafin lam të mirës,
e ban. Nëse nuk e presin, këtu ka mendime të ndryshme. Shumica dietarëve thon shkon pa e bota avafin dhe nuk ka përgjegjësi për të. Të tjerët thotë jo, edhe pse është domethënë në menstruacione vendon një lesk domethënë për të ruajtur gjakderën dhe e bën tavahin. Kjo është një pakicë e dietarëve, por këtu janë domethënë mendimet, po si të qoftë, do thotë kjo grua muslimane që është në haç do të ketë hoxhallart me vetit se duhet t'i pyet dhe sipas udhëzimeve të tyre duhet të vepron inshallah tëra dhe përgjegjësia mbetet mbi atë që jep sharrimin, jo mbi te që ti e kërkon sharrimin e saktë dhe të duhur. Një pyetje tjetër, ndrimi i jetës apo vdekja një haxhun në haç. Kjo ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur është nis me shkuën në haç, haxhin e vetëm që e ka bën. Dhe kanë marrë vesh musliman se po niset pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shkuën haç, kanë ardhur shumë musliman prej fshatrave dhe vendeve përreth Medinë dhe janë nis bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, shkojnë në Mekë. 450 kilometra prej Medinës në Mekë, por në kom i kanë shku dy javë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në këtë udhëtimin, domethënë, ndalet Medinës në Mikat i kanë vesh ihramet dhe kanë filluar me telbi lebejk Allahumma lebejk lebejk la sharika lek lebejk. Dhe në udhëtim e sipër njëri prej sahabëve bie nga deveja dhe mbytet. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot varrosni me ihrame. Se ashtu si ka vdek do të ringjallet. Ju athu mulebjen, sepse ajta do të ringjallet duke thon telbien lebejk Allahumma lebejk. Që çdo padyshim vdekja në haxh, në vepër të mirë është prej shenjave të mira të përfundimit të mirë. Do thotë është një argument për ne, domethënë për njerëzit, se ky njeri që vdes me ihrame, duke thonë telbien ose pasi që e ka bërë haxhin më njëherë në Mekë apo në Medinë, kjo është prej shenjave të mirë. Do thotë ai njeri ka vdek pasi që janë falë mëkatet. Ai njeri ka vdek duke bërë një vepër të madhe dhe të mirë. Ai njeri ka vdek duke qenë i veshur në ihrame, domethënë qefin i tij janë bërë ihramet e tij. Ai njeri ka vdek duke thonë lebejk Allahumma lebejk, të përgjigjem o Allah, të përgjigjem. Këto janë argumente që dëshmojnë se ky njeri ka vdek me vdekje të mirë dhe ka përfunduar me përfundim të mirë dhe shpresojmë se të Allahu do më thonë do tjetë prej banorve të gjennetit. Po, që ndëruar, kena pyetje, të shumë të aktu i cekëm i kemi lezuar, disa për në kam betet, disa nëse kena më cilë do të përgjim të gjithë, nëse jo atë i rëmbetet për dhe një rast tjetër. Pyetja e radhës për sonte, sa duhet të jetë një sabi, sa si e caktore pasuris, e që të bëhet obligim prerja e kurbanit? Thera e kurbanit është obligim për muslimanin dhe që muslimani i cili në ditën e bajramit ka pasuri për ta shtru sofën e bajramit dhe i teprojnë, ose me thonë javën e bajramit, ka pasuri për ta kaluat javë dhe i teprojnë aq pare se që mund me thirë me të kurban, i bët obligim kurbanit. Nëse në gjuhën e sotit, nëse ti mbrenda mujit i ki 100 euro tepër, bëhet obligim vajib me therë kurbanin dhe nuk ban mës me therë. Sepse Allahu subhanët e le thëtë, fesalli rabbi ke vanhar fal namaz për zotin tanë dhe therë kurban. Ulemat kanë thonë namazin e bajramit dhe therin e kurbanit. Dhe kështu që musliman të na nuk duhet hezitojnë dhe nuk duhet talon pasdore këtë detyrë të obligim fetare, e cila dhe më thonë një kosisht të shtin dhe bësh solidar, zotën këse kur të therish kurbanin, ti do të kesh nga mishi që do të therish kurbanin, qofta jo dash apo dele, apo lop, do më thonë nëse bon 7 veta hisedar më një lop, mishin që do të kesh, do të kesh mundësi të gëzosh një familje të afër, farefis, akraba, kujshi, do një dvarfër, dhe kështu që do më thonë është mirë muslimant, mëst hezitojnë, do si të mëst ata që kanë pasuri, të therin kurban, do më thonë, për familjen e ti, për çdo antar të familjes së ti, ndoshta do më thonë të ndimojnë edhe kanë të thirë kurban të banket i badet, dhe kush e ka, do më thonë, hargjimin e mujit, dhe i të për 100 euro, ose kush e ka hargjimin e javës, dhe i të për 100 euro, ati i bët obligim me thirë kurban, dhe nuk duhet të prolongon këtë detyrë, sepse për ndryshe bët më katar. Ai që është borç, që ka borç, apo është për zlitë të tjertë, ai obligohet? Borçi është kategori, do më thonë, nëse borgji, do më thonë, është nuk kërkohet më njëherë, është me afat caktum pas një muje, 5 muje, një vjeti, e por ose borgjliu nuk ja kërkon urgjentisht borgjin, thotë kur të kesh më jep, atëherë e thirr kurbanin. Nëse borgji është momentalisht, ai duhet ta lënë borgjin që ka ndaj njerëzve, pastaj nëse i mbetet pare, e thirr kurbanin.
Selamu alaikum. U cinderuar, tash për Bajrama është e lejuishme të thelet kurban për të vdekurit, të bëhet njët për të vdekurit? Fatkesisht, kjo pyetje çdo Bajram, kurban Bajram, parashtrohet dhe dhe më thonë është një argument se ka akoma një paqartësitë një pjesë e madhe e muslimanve. Dhe është përhap një muhabet se kurbani për vdekurin therët ditën e Arifes dhe për gjallin ditën e Bajramit. Ne i themi, kurbani therët në ditën e Bajramit për gjallin, haxhiu në haxh, kur është, nëse ka haxhin temettu ose kiran, kur të lindë fëmiu, do më thonë nëse është djalë dy kurbana, nëse është vajzë një, pra këto janë kurbanat që therën me kuptimin e kurbanit. Të gjitha thede tjera, jashtë kësaj, nuk janë kurbane. Ajo është vepër therje e një kafshe, mishin e të cilis e ndan sadaka, po nuk i thuhet kurban. Nuk e ka shpërblimin e kurbanit, e ka shpërblimin e sadakas. Dhe për këtë shkak domun është trajtim i gabuar themi na se për vdekurin therrët kurban në Arifes. Nëse don ti me therrë një kafshë dhe me ndan mishin sadaka fukarave që ata nesër për Bajram dëgëzohen, kjo është vepër e mirë. Në qoftë ti e bën emën tan ose në emën të babës tan, nuk prish pun, por kësaj nuk i thuhet kurban. Kjo është vepër e mirë, është sadaka, është gëzim për fukaran, e gëzon ditën e Bajramit fukaran, por kësaj nuk i thuhet kurban, se kurbani therrët masi të falet namazi i Bajramit. Edhe vazhdon domethën edhe 4 ditë e Bajramit deri në 100 ditën e 4 të Bajramit. Dhe kjo është domethën ajo që faktisht i thuhet kurban edhe është kurban. I para kësaj dhe mas kësaj ajo që thënë nuk është kurban, por është vepër sadaka që e ndan fukarave dhe nuk e ka trajtimin apo trajtimin e kurbanit në mësimet e Kur'anit dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është puna e atij personi i cili thër kurban në mënyrë po lën anës namazit? Kjo dukuri nuk është vetëm te kurbani. Fatkesisht na kemi shumë njerëz që agjërojnë Ramazanin dhe nuk e falin namazin. Kemi njerëz që ndoshta japin zekatin dhe nuk e falin rregullisht namazin. Kemi njerëz domethënë që edhe e kryjnë haxhin edhe si janë të rregullt në namazin. Ashtu që kemi edhe njerëz që thërrin kurban dhe nuk janë të rregullt në namazin. Këtyre njerëzve vazhdimisht u kemi thonë dhe u themi se duhet të rendisim gjërat ashtu siç i ka renditur shariati. Pas shahadetit, adhurimi më i madh, më i rëndësishëm, më me peshë, më me vlerë, pa të cilin diskutabil është imani jon, është namazi. Dhe kështu që na duhet të fillojmë me rënd, edhe në vlerësim, edhe në veprim. Të vlerësojmë namazin si adhurim më të madhin pas shahadetit. Do para agjërimit, para haxhit, para kurbanit, para zekatit e kështu me radhë. Dhe që nëse na Allahu na ka mësuar me therr kurban, që kjo është vepër e mirë, do kjo vepër e mirë do të bëjë sebeb që na edhe të falim namazin, se namazi është më i madh se kurbani. Nëse Allah na ka mësuar të shkojmë haxh, mësimi kryesor që duhet ta marrim nga haxhi është që mos ta braktisim namazin mas haxhit. Nëse neva Allahu na ndihmoi të agjërojmë Ramazanin, mesazhi më i madh që duhet ta marrim nga agjërimi Ramazan është që pas Ramazanit jemi të rregullt në falin namazit. Sepse namazi është porosia e vetme për të cilën Allahu subhanahu wa taala e mori pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në qiell. Çdo obligim ja urdhnoi Allahu prej qiell aty duke qenë tokë. Kurse kur erdh puna e namazit e mori atë si mysafir special në Miraj dhe tregoi namazin sepse është një urdhën shumë i madh. Është një dekret shumë i madh. Është një vendim shumë i madh që prej këtij vendimi varet ardhmëria e njeriu. A do tjetë në mesin e besimtarve, apo do del nga mesin e besimtarve? A do tjetë prej banorët e gjenetit, apo nuk do tjetë prej banorët e gjenetit? Dhe për këtë shkak të gjithë dietarët musliman, kur flasin për namazin, nuk japin justifikime dhe arsyetime për të lanë namazin. Për ata, vazhdimisht dhe më thonë flasin se e shtylla e fesë kryesore, a i që shem këtë shtyllë nuk i mbetën kam dërtesa e islamit edhe e zen rëfunti, e zen ndër, domthon gërmadhat e kësaj godine nëse ai nuk e fal namazin. Dhe për këtë shkak domthon na themi se ai që ka thënë kurbanin dhe nuk e fal namazin, elusim Allahun që t'ia bën kabull këtë vepër dhe elusim Allahun që kjo vepër e mirë që e ka bërë ky njeri të bëhet sebeb që ai të jetë i rregullt namazin, por pse ke thënë kurban nuk ta lan gjunahin e mos faljes. Andaj kujdes namazit, kujdes namazit sepse është porosia e fundit e pejgamberit sa në dynjë para se me vdek. Është vepra e parë për cilën kemi dhënë llogarinë ahiret dhe është vepra e fundit që meset tek muslimanët nëse namaz nuk ka pikpyetje se ka me islam tek ata.
Në qëfë se asë njërin nga antarët e familjes nuk është në gjendje për të therur vetë kafshën, a lejohet që të porosis kurbanin të në thertore, ku japin të gatshme të pastruar më pas të shkëndar? Pa, sunet është që muslimani që ka vendos me therë kurban, ta therë vetë me dorën e vetë. Kjo është sunet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, theri kurban, i mori dy dash të majnë me brina, dhe theri një kurban për vete, dhe tjetin tha për umetin tim. Dhe i theri me dorën e vetë. Dhe për këtë shkak të gjithë dietarët thënë që është sunet që muslimani, i cili donë me therë kurban, ta therë me dorën e vetë, kur ka mundësi dhe kushte. Sepse kjo pyetje për shembull më kujton edhe një rast që në Evropë shpesh na kanë bosi pyetje, atje s'kan kushte për shembull jetojnë në banesa. Nuk kanë obore. Po edhe nëse kanë obore, është ndalume me therr kafsh. Bile është rigoroze ndalume. Ata duhet shkojnë në thertore speciale apo në fshatra ku kanë leje për me therr kafsh, me therr kurban, për dy që kanë probleme. Tek na, alhamdulillah, si ligje nuk ka që ndalen thirë në kurbanove dhe inshallah nuk bin, nuk im deket dikujt me problem në ligje ka gabum. Do se ja përkëtojnë në tash. Por, dhe më thonë, ata që kanë obore dhe kanë shtëpia me obore dhe mund të therin shtëpia të tyre e therin. Ata që s'kan obore ose s'kan kushte, i lejohet atyre të autorizojnë diken që duha therë kurbanin dhe të andon mishin dhe të haber të gachem dhe kjo nuk është aspak, dhe më thonë, problem. Është edhe kjo, dhe më thonë, i planuar si adhurim, dhe si vepër e mirë i shkruar te Allahu subhanahu wa taala, kurbani i tij është tamam. Jemi disa shokë dhe kemi planifikuar për ditë të Bajramit të dalim në piknikë të presim një kinç. A konsiderohet kinçi kurban? Kurbani ka rregullat e veta. Do thotë çdo kafsh, qoftë ajo dele apo lop, apo deve, apo dhi, varësisht çfarë kafshë ti e vendos me therr kurban, apo cjap, dhe më thonë, ka kusht të vetë. Kjo që të delja, ka, dhe më konë 6 muj e për pjetë. Nëse është ndër 6 muj, nuk pranohet si kurban. Lopat më konë 2 vjetë e për pjetë. Nëse është në 2 vjetë, nuk pranohet si kurban. Dhe kjo që nëse ti del piknik, dhe më thonë, për Bajram dhe therë një kinç, nuk logaritet kurban. Se të me pas 6 muj e për pjetë. Nëse ka 6 muj e për pjetë, edhe therë logaritet. Nëse jo, nuk logaritet e para dhe dyta, ta bash një jetë për kurban. Nëse nuk e bën njëti për kurban, atë nuk është. Nëse bën njëti për kurban dhe e shfryzon domethënë në piknik, nuk prish punë fetarisht domethënë, por duhet të plotëson kushtet e veta për me qenë ai kinç ose ai kafsh domethënë kurban, këto kushte që i përmendëm pak më parë. A ka ndikim prerja e kurbanit në shkatërimin e sihrit? Pastaj një pyetje në lidhje me këtë, me shërimin nga sihri, e dim që shërimi vjen vetëm nga Allahu, aty i qofshin fal, ilaçi të smundjes është në dorën tim. Po ne duhet të mundohemi sa të kemi mundësi në kërkimin e ilaçit. Dhe sa të di se a do të kishte ndikim në shkatrimin e sihrit nëse bëjmë një jetë prerje një kurbani për këtë qëllim. Allahu shpëlbof me të mirat e ti për punën tuaj, po na ndihmoni sa herë kur kemi nevojë, Zoti ju shpëlbof për gjithmonë. Nuk di në një argument fetar që tregon se theve e kurbanit ndikon drejt për zreti në shkatrimin e magjisë apo sihrit që dikush ja ka bërë dikujt. Por, pa dyshim se therja e kurbanit është vepër e mirë. Muslimani në ditën e Bajramit e bën njët me therë kurbanin si obligim të Bajramit. Dhe s'ka dyshim se të gjitha vepat e mira që i bën muslimani ndihmojnë në shkatrimin e sihrit, magjis që dikush që ka bo dikujt, apo paksimin ose zvoglimin e ndikimit të asaj magjia apo sihrit të ke njeriu, do më thonë që për shembull është në ndikim të këti sihrit apo kësaj magjia. Por direkt kurban me thirr vetëm për këtë qëllim nuk di që ka argument fetar, dhe andaj mendoj se nuk është mirë që besimtari të thirr kurban me këtë qëllim. Kurbanin duhet ta thirr pse ka detyrë dhe obligim për Allahu dhe Xhelal e jo për këtë. Por kjo vepër e mirë ka me ndiku, domethënë së bashku me namazin, me abdestin, me dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes, me leximin e Kur'anit, me urdhërimin në të mirë, ndalimin nga e keqja, dëgjimin e sa më shumë të Kur'anit. E kështu, domon veprat të ndryshme të mira, ato ndikojnë që të paksohet ose zvoglohet ndikimi i sihrit magjis, apo të shemb, apo të shkatërohet të rësisht ajë, domon. Por jo kurboni drejt për zëti si vepër. Kështu që, domon, nëse dikush don me bën kësi njëti, mendoj se gabon, nuk duhet me bën kësi njëti, por duhet të thërë kurban si detyrë dhe obligim të Bajramit, dhe pastaj domon të shpeson te Allahu dhe Xhelal dhe të mshirët ati dhe të bën dua ati që kjo vepër e mirë të bëhet sebeb për të ruhet nga të këshijat tjera të vazhdueshme që mund t'i vinë ati apo asaj në jetë. A mundet si zavendësim për kurban t'u jepet para atyre që t'u jepe i mishi i kurbanit?
Ja, nuk mund të zavendësohet obligimi kurbanit me vënjen e parave si ndihmë domosdoshmë humanitare tjerëve. Mund është të autorizosh dikën. Për shembull, zakonisht këtu te na bashkia islame mbledh kurbanat edhe i therr edhe mishin e deponon për shembull për medresantët apo fukarat. Ose domosdoshmë të tjerët që miren me organizimin domosdoshmë e grumbullimit të kurbanave e therrin kurbanin dhe u andojnë, dhe më thonë fukara, mund të autorizosh dikën, për shembull se ti je në gurbet, autorizon vllahun tan këtu në vendindje që ai ta therr kurbanin dhe atë mish që ndon fukarave. Mund të autorizosh dikën të therr kurban për ty. Ama jo t'i japësh parë edhe ato si parë të ndohen të varfë dhe ata çka doin të blejnë a blejnë mish. Se edhe kjo është e mirë, ama nuk e lan borxhin e therrjes së kurbanit. Domthonë këtu ka dy gjëra. E para është ti nëse je parë fukarave, ke bo se vop, po se ke lo borgjën e kurbanit. Nëse ke autorizu diken, ne mën tanë thirë kurban dhe atëmisht të andoha fukarave, këtë rast e ke lo borgjën tanë, edhe ke bo vej për të mirë, sepse atëmisht va ke do fukarave dhe ke gëzu me këtë vej për dhe më dhonë ata familje të varfona. Një pëtje tjetër, si të shpëndaj mish në kurbanit, kur nuk dim se ko? Nëse jeton në një ambient të pasur ekonomikisht, për shembull që ndodh me muslimanët tanë, vëllezërit tanë që kemi në diaspor, që kemi në gurbet, dhe ata të gjithë kushtet i kanë të mira, atëherë është mirë që ata, dhe thotë, edhe ma mirë fetarisht, për ndoshtë edhe ma lirë ekonomikisht, u del atyumve, edhe ma letë praktikisht, që ato pare t'i mledhin, t'i dërgojnë këtu të na, e këtu të theret kurbanin familjet tona, dhe ndahat mishin në familjet e varfuna, dhe është edhe sadaka, edhe kujdes për farefisin, në mosë në vendet tona ka, fatkecisht, hala, familjet të varfuna, ka hala njerëz që nuk mund të gëzojnë veten për bajram me mish. Dhe për këtë shkak, domthonë ti si musliman që ke mundësi të therrësh kurban, aski ku e ndon, e dërgon në vendlindje këtu, domthonë dhe këtu ndahet, domthonë mishi dhe deporton drejt familjes së varfra dhe e kryen edhe obligimin, e fiton edhe sevapin e sadakas dhe sevapin e gëzimit atyre familjeve që ti u andon atyve këtë pasuri. S'kemi dhe shumë kosh, dhe një pyetje për fundën, është përhapur te për vitet e fundit, organizimi në shenjë të natës apo ditës të bajramit, mbrëmje parti i bajram apo si quajnë në forma të ndryshme. Fatkeqësisht ne jemi dëshmitar, domethënë edhe të këtyre fenomeneve të devijuara nga qëllimet fetare, të cilat domethënë kanë dy synime, spaku nga ajo që e di unë dhe i njoh, domethënë nga larg ata që mirën me kësi gjëra. Një pjesë e njerëzve bëjnë bajram parti thjesht pushim, e shfrytëzojnë pushim për hang, për vallëzim, kërcim, jetë pa gëzma, pa kufi, domethënë që fatkesish shumë raste ndoshta konsumohet alkool, përzihen burra e gra, ndoshta kalon edhe kufinë të kësaj, bën edhe vepra të tjera harame. Edhe pa dyshim se kjo fetarisht është haram dhe nuk arsyetohet në asnjë formë. Disa ndoshta mendojnë se nuk mund t'i mbledhim të rit edhe kadar kanë fillu të rit bëjnë ndikimet festave të huja, për shembull bëjnë festa për vitin e ri, bëjnë festa për shembull për festa jo muslimane në origjinë. Edhe tash sepse ndikimi i globalizmit bën edhe çkulturalizim. Domthonjë njerëzit zhveshen nga kultura e tyre dhe marrin kultura të huja. Dhe kjo pjesë e njerëzve mendon se duke bo bajram party pak i kufizojnë domethënë disa harame, për shembull nuk ofrojnë alkool, bëjnë një muzikë pak ma me thonë në thojza mesatare. Mendoj se duke përmend bajramin domethënë mbetet bajrami si kulturë jona dhe nuk arrihet të domethënë largohet kjo kulturë nga rinja jonë. Mendoj se edhe kjo pjesë nuk arsyetohet në këtë vepër fetarisht, ndoshta synimi i tij është fisnik, ndoshta është domethënë i arsyeshëm, por fetarisht nuk arsyetohet as veprimi i grupit të parë, as veprimi i grupit të dytë, sepse kjo fe është e shenjtë dhe kjo fe ka parimet e shenjta dhe nuk është makiaveliste. Nëse synimi është fisnik, edhe mjeti do të qenë fisnik. Nëse dojmë me arrit një qëllim domthon të mirë, duhet edhe mënyra me qenë e mirë. Nëse dojmë të bëjmë një vepër fetare, edhe mënyra duhet me qenë fetare. Nëse do bëjmë të shëtrojmë diçka, edhe mënyra shëtrimit duhet me qenë domthon e shenjtë. Dhe për këtë shkak do thotë nuk arsyetohet. Edhe ky synim nuk arsyetohet. Ne duhet punojmë që të vetëdijsojmë linjën tonë, kuptojmë rregullat e fesë,
të kuptojnë qëllimin e krijimit, të kuptojnë rolin që e kanë këtë jetë, duke mësu dhe lezu, duke studiu, ata vetë vetë do të kuptojnë rregullat fetare dhe do të adinë se çka është e duhur dhe çka nuk është e duhur, dhe se si kultivohet kultura e drejtë fetare, e saktë fetare, dhe si dëmtohet e kulturë fetare, dhe si mund të parandalojmë denjërimin e rinisë tonë, dhe si ka mundësi të orientojmë rinin tonë ka ajo që është më e mirë dhe më e dobishme për ta në dynjë dhe në ahiret. Por ky veprim domethënë nuk arsyetohet dhe nuk justifikohet në asnjë formë sipas argumenteve fetare, mbetet vepër jo e saktë, jo e duhur, mbetet deformim i festimeve të bajrameve që kanë qenë të zakonshme për ne, dhe që muslimanët duhet të organizohen në forma të ndryshme, që manifestimi i bajramit tamam ta merr kuptimin përveç gëzimit familjar edhe gëzimit shoqëror, të organizohen domethënë manifestime të ndryshme me karakter të bajramit në suazat e lejuara fetare, që edhe fëmijët, edhe grat, edhe burrat, edhe trit, edhe trejat ta shijojnë. Andaj jo rastisht është prej suneteve të bajramit që të falet namazi i bajramit në musalla ose namazxhan, vend të hapur ku marrin pjesë gjithë populli musliman, edhe burrat, edhe grat, edhe fëmijët, madje edhe grat që nuk u lejohet namazi që janë domethënë në menstruacione, të marrin pjesë, ta shohin atë veprim gjigant madhështor të tubimit të gjithë muslimanëve të atij vendit, në një vend sikurse ndodh fatmirësisht domethënë në Shqipëri, në sheshin e Tiranës, edhe ka filluar kohëve të fundit ndodhen në disa sheshe të qyteteve të Kosovës. Inshallah utala e shohim shumë shpejt këtë fenomen edhe në qytetet e Maqedonisë, dhe kjo të jetë domethënë Një manifestim i gëzimit dhe argëtime tjera për fëmijët, sidomos ku ata ta marrin mend domethënë bajrami si një festë e madhe edhe mirë edhe dashur për ta. Po që e ndëruar, unë të falenderoj që ishe musafir i jonë në studio të Radio Shkupit, shpresoj dhe besoj që dëgjuesit kanë marrë pritjet e sakta në lidhje me këto pyetje për kurbanin dhe 10 ditët e Dhulhijhes. Unë sa ide që do të nisesh për në haqë, inshallah Zotit të ndihmon dhe të lison rrugën dheri atje. Inshallah t'i pranon të gjitha lutjet për Mosaro, në duat e juaja lutje që t'i bëjsh të bëjsh lutje dhe për ne, për gjithë stafën e Rishkupit, për edhe gjuhësit. Drejt them, është e vërtet në nesër mëngjes nisemi në rrugë për në haqë, inshallah Allahu na leton udhimin, po udhëtimin haqë kam bërë publik edhe në internet, Facebook, edhe më janë bërë, do të thotë, me qindra njerëz që kanë kërku lutje për to, edhe nuk e di se a do të mjafton dita e Arafatit për t'i përmend gjithë me emën, po premtoj një premtim publik, një premtim publik se spaku për të gjithë ata që më kanë thonë, do të bëj një dua kolektive të përgjithshme, dhe do të mundohem që për secilin një nga një ta kujtoj domethënë, e mos të haroj domethënë, edhe pse normalisht secili ka nevojat e veta dhe ka domethënë atë dëshirën që Allahu dhe Gjellal ta inspiron me lutje të sinqerta dhe sakta në ditë të madhe të Arafatit, po inshallah Allahu na jep udhëzimin, na jep hajrin, na jep mbarësinë, na jep domethënë orientimin ka e mira, të bëhemi të bereqeshëm kudo që jemi dhe të ndihmojmë domethënë këtë popull të qohet në kom dhe të niset ka udha e marr, udha që nuk e haron Allahun dhe vazhdimisht vepron sipas udhëzimeve të Allahut dhe Xhelal dhe të pejgamberit të tij fundit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam konform rrethana dhe kushteve që jetojmë na në këtë vend. Inshallah Zoti ju pranon në hatën të gjithë, atë lidhje dhe lutje që ti bëjmë për edhe për të gjithë muslimanët. Dhe ju të nderuar të rashkupit këtu është në fundi këtë misioni drejt të vërtetës, në udhëheqjet të misionit ishon në Sebrajmi, musafir për sonde i kishim të logun Bekir Alimi, kurse bashkëpunëtor teknik me Mesrum Staf. Natën e mirë dhe mirë ndëgjofshim. Mazal bashkëpunëtor. Amin.